Faleminderit që erdhët brenda një kohë kaq të shkurtër. Kam një mesazh për të ndarë me ju dhe jam i hapur për pyetje brenda kësaj teme që është tema kryesore që po diskutojmë këto ditë dhe këto javë. Nga kjo foltore, në praninë tuaj, ju kam thënë, ju dhe përmes jush shqiptarëve, që me mënyrën se si Edi Rama po mbyll dhe rrezikon rrugën shqiptare të integrimit evropian, shpejt do të vi dita kur të tregoj me gisht fajtorët. Dhe fajtorët do tjetë çdo kush, do tjetë opozita, do tjeni ju mediat, do tjetë Europa, do tjenë partit politike europiane, i vetëmi person që nuk do të ketë asnjë përgjegjësi për këtë faj, do tjetë vetvetja. Dhe për fatë keqë, është bërë kaq i parashikushëm, sa që fjalimin që ja parashikova para 2 muajsh, sa po e mbajti në pseudo-parlament. E vërteta është që përgjegjësinë për dështimin, për herë të katërt për hapjen e negociatave, e ka Edi Rama dhe askush tjetër. Është dështimi i tij personal, nuk është dështimi i Shqipërisë, nuk është dështim i shqiptarëve, është dështim i Edi Ramës. Është ky njeri në pushtet prej 6 vitesh, vitin e fundit me dekret edhe ministër jashtëm, dhe ky dështim ka vetëm vulën e tij përsipër. Premtoi se do të hapte negociatat dhe siç duket qartë, dështoi siç ka dështuar në çdo premtim tjetër. Dhe këtë e them sepse shqiptarët e dinë fare mirë se ky nuk është dështimi i parë, as i dytë, as i tretë, por është dështimi më i fundit, më i freskët në kaosin dhe në krizën ku e ka futur vendin me qeverisjen e tij të korruptuar dhe të lidhur me krimin. Për këtë arsye, Shqipëria është në krizë. Shqiptarët po largohen masivisht nga vendi, ekonomia është në kolaps, ndërsa kushtet e Europës për Shqipërinë sa vinë shtohen. Ishin 5, u bën 7, janë 9, ndërkohë që vendet e tjera të rajonit ecin përpara. Nëse do të ishte e vërtet mashtrimi se këto vende janë kundër zgjerimit, pse atëherë i thon po Maqedonisë dhe jo Shqipëris? Arsyeja është fare e thjesht, sepse Edi Rama ka dështuar në secilën prej fushave ku Shqipëris i është kërkuar progres dhe tani don t'i ikë përgjegjësisë. Edhe sot nuk bëri gjë tjetër veç se iku përgjegjësisë. Duke ikur përgjegjësisë për krimin, duke ikur përgjegjësisë për drogën, duke ikur përgjegjësisë për blerjen e votave, duke ikur përgjegjësisë për mbrojtjen e kriminalëve që u faktuan si pjesë e ekipit Rama në qeverisjen vendore, nga Valdrin Pietri tek Babani tek Ajmaku, duke ikur përgjegjësisë për bashkëpunimin e ngushtë dhe mbrojtjen që i bën personave në listën e zezë të autoriteteve amerikane, nga Tom Doshi te Van Gjush Dako, duke ikur përgjegjësisë për diktatin e tij për dështimin e hetimeve për blerjen e votave, duke ikur përgjegjësisë dhe duke fshehur faktin që Shqipëria edhe këtë vit ka arritur rekordet kultivimit të kanabisit, ndërkohë që faktohet sërish si bazë botërore e trafikut drogës, në fakt Edi Rama jo thjesht mundohet të heq fajin, po fakton para shqiptarëve dhe para faktorit ndërkombëtar, partnerëve tan, se ai nuk e do integrimin evropian. Sepse një vend që kërkon të integrohet në bashkimin evropian, që kërkon të bëhet antare e bashkimit evropian, një vend tillë, një kryeministër që e mbush qeverisjen me kriminal, që bën ligje për të vjedhur popullin e vet, taksat e popullit vet, që ua merr pronën pronarëve dhe ua fal apo ua jep oligarkëve, që mban ministrat lidhur me krimin, nuk zgjat dot as 24 orë. Kjo është e vërteta. Cili nga nëntë kushtet reflekton probleme imaginare të politikës brendshme gjermane? Le t'i marrim me radhë. Cili nga nëntë kushtet gjermane nuk është përgjegjësia drejt për drejt e qeverisjes së korruptuar dhe të inkriminuar të Edi Ramës? Cili nga dy kushtet e reja
arrestimi dhe procedimi penal i personave të kapur duke vjedhur votat e shqiptarve. Apo shpreha e gjykatës kushtetuese akoma jo funksionale për legitimitetin e farsës së 30 qershorit është përgjegjësi e forcave politike gjermane, e CDU-s apo e CSU-s, apo edhe vetë Partisë së Motrës, Partisë Socialiste të Shqipërisë, Socialdemokratëve Gjerman, që po kështu votuan për të njëjtin dokument. Është pra një përpjekje e varfër, e shtëruar, e lodhur, e dal boje si vetë Edi Rama për ta hedhur fajin dhe vëmendjen gjetk, si gjithmonë kur kapet gafil, kur kapet me presh në duar. E pra ky nuk është momenti më për të vazhduar këtë lojë 6-vjeçare të hedhjes fajt dhe të kërkimit të përgjegjësive gjetk, kur përgjegjësi për këtë dështim ka një dhe vetëm një emër, dhe ky është Edi Rama. Shqipëria është në një krizë të thellë, në një krizë të thellë ekonomike, në një krizë të thellë punësimi, në një krizë të thellë politike, dhe 9 kushtet dhe kërkesat e Bundestagut gjerman përbëjnë shprehjen më koncize të një udhërrëfyesi, përbëjnë një udhërrëfyes për daljen nga kjo krizë. Nuk kemi kohë për të humbur. Me njerëz që kanë dështuar, kanë vjedhur, kanë shkatruar dhe tani nuk duan të mbajnë përgjegjësi. Tani është koha që njerëzit e përgjegjshëm të tregojnë se dinë t'i dalin Zot këtij vendi. Në këtë kohë të vështirë, kur bizneset janë kolaps, kur punësimi është zero dhe papunësia po rritet, kur frigoriferet e shqiptarëve janë bosh dhe nuk paguajnë dot faturat mujore të energjisë, e të ujit dhe të taksat e rriturave, kur krimi dhe korrupsioni po bëjnë kërdin dhe ku dit për dit rrugët e qyteteve tona kthehen në skena përleshjesh mes të vetme që bëjnë para në Shqipëri, trafikantëve të drogës. Ndërkohë që rinia e ka mendjet e gjitha të largohet nga vendi, vendi ka mbetur në marsh indietro dhe Edi Rama vazhdon të krekoset e të tregoj me gisht fajtorët imaginarë. Dështimet e Edi Ramës po i paguen qytetarët, po i paguen populli, po i paguen rinia, po i paguen pensionistët, fermerët, janë ata, jeni ju të dashur qytetarë që po paguani për dështimin spektakolar të qeverisës së korruptuar dhe të falimentuar të Edi Ramës. Në vend që të krijon të vendet e punës, që premtoj shkatëroj vendet e punë, i detyroj shqiptarët të ikin azil. Në vend që të cilë të zgjidhje për problemet, solli më shumë probleme. Në vend që të lufton të korupcionin, e futi në çdo qelizë të shtetit, në çdo zyrë të shtetit. Dhe është e qartë që atë që premtoj dhe nuk arriti dot për 2 mandate, nuk ka shans të harrimë. Ndaj, ka ardhur koha të hap krahun dhe të lejoj një vizion të ri, një rrug të re me mundësi për të nxjerrë Shqipërinë nga kriza dhe për të shërbyer qytetarëve shqiptarë. Nuk ka pse të jemi në këtë gjendje. Nuk e meritojnë shqiptarët këtë gjendje. Nuk e meritojnë shqiptarët të mbeten prapa Maqedonisë. Serbia ka nisur negociatat, Malizi ka nisur negociatat, tani do të nisë dhe Maqedonia. Ne nuk e meritojmë të mbetemi mbrapa, sepse jemi një popull i talentuar, një popull i zgjuar, një popull punëtor, por kemi drejtimin, udhëheqjen e gabuar. Tash 6 vite. Një udhëheqje të gënjeshtërt, me premtimet pambajtura, me dështimet shumta, dhe mbi gjitha thellësisht të lidhur me krimin dhe të korruptuar deri në palc. Na duhet një drejtim i ri dhe ky drejtim i ri na duhet shpejt. Ky drejtim vjen përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Reforma zgjedhore që i hap rrugën zgjedhjeve të lira dhe të ndershme është prioritet i Bashkimit Evropian, është prioritet i shqiptarëve, është prioritet i opozitës, i Partisë Demokratike dhe i imi personalisht. Për këtë arsye, për te llafeve të bukura, batutave dhe fjalimeve boshe të Edi Ramës, ne kemi propozuar një plan të qartë
i cili hap rrugë ndryshimeve, reformës së thellë, politike dhe zgjedhore në vend, i hap rrugë po kështu plotësimit të 9 kushteve të Bundestagut, hapjes negociatave për Shqipërinë dhe një në fund të krizës politike dhe nxjerrjen e vendit nga kriza ekonomike dhe sociale ku e ka futur Edi Rama. Ndaj dua ta përsëris edhe një herë. Plani është mbi tavolinë, ta marrë, ta zbatoj, jo për hirin tim e për qefin tim, apo të Partisë Demokratike, po për hir qytetarëve shqiptar, ta zbatoj ose ta hap krahun. Kjo nuk është një betejë as për Edi Ramën, as për Luizin Bashën, kjo është një betejë për të nxjerrë Shqipërinë nga kriza. Dhe ne, me përgjegjësi maksimale, kemi propozuar hapat dhe rrugën për nxjerrjen e vendit nga kriza. Pjesë e mirë e tyre është materializuar në kushtet e Bundestagut, sa i përket reformës zgjedhore në planin ton me 5 pika konkrete, koha nuk pret. Tani është momenti të marrim përgjegjësit për vendin ton, për qytetarët tan dhe të japim fund një herë e mirë kësaj krize. Zoti Basha, Yoldi Zmitro, Televizioni Klan, ju sërisht i kujtuat Kryeministrit Rama që të hap krahun, por edhe nga parlamenti ju a hapin fakt krahun, kur tha se për reformën zgjedhore, nuk i dueni ju për t'i vënë kushte që jeni jashtë parlamentit, mund ta kaloj këtë reformë edhe me opozitën parlamentare? Ku është pyetja, Yoldis? Një koment në lidhje me qëndrimin e kryeministrit. Po të lexoni kushtet e Bundestagut, flasin vetë kushtet e Bundestagut më shumë se sa fjalët boshe të një njeriu të dështuar dhe të kapur për herë të katërt në mashtrim. A ju tha vjet që i hapi negociatat? A ishit ju? A ishte televizioni Klan bashkë me televizionet e tjera që treguat pamjet e shampanjes dhe hapjes negociatave? I nxorët ju titrat e mëdha, u hapë negociatat apo i nxora unë? Pra mos bëmi edhe ne pjesë mashtrimit. Unë jo që jo, as kjo parti, po ju ftoj dhe ju mos bëni pjesë mashtrimit. Si do ta bëja i reformën zgjedhore pa opozitën? E kenë kushtet e Bundestagut. Merreni dhe lexojeni. Keni edhe përkthimin zyrtar, kortezi e autoriteteve dhe institucioneve gjermane, që e thot fare qartë. Në doni ju atë citoj dhe unë, ndonë se dokumentin e keni, sepse shpërndarë dhe është publik. Konferenca e pare antarësimit të zhvillohet kur qeveria federale të konstatoj plotësimin e kushteve të më poshtme nga Shqipëria, sigurimi vënjes në punë dhe funksionimit të gjykatës kushtetuse dhe gjykatës lartë, duke angazhuar një numër të arsyeshëm gjyqtarësh dhe prokurorësh të verifikuar, dhe dy, të merret vendim për reformën zgjedhore që të jetë në përputhje të plotë me rekomandimet ose OSBE Odirit dhe siguron një financim transparent partive dhe fushatave zgjedhore, siç e kemi kërkuar në planin tonë për 5 pikash. Të bazohet në rezultatet e komisionit ad hoc të reformës zgjedhore, rishikimi i draftit përgatitur duhet bën dialog të hapur dhe gjithë përfshirës të të gjitha forcave politike, siç rekomandohet edhe në raportin e Odirit të shtatorit, të 5 shtatorit 2019, e zes mbi të bardhë nga Bundestagu. Merrni lexoni dhe raportin e Odirit se çfarë thotë. Vetëm në mendjen e një njeriu që nuk e do integrimin evropian, që do të fshihet prapë për dështimin tjetër të radhës për hapin negociatave, mund thot e marrë dhe e bëj unë. Me këtë do e bëj, me Tom Doshin dhe e bëj, me Van Gjushdakon, me Avdylajt, me Ymer Lalën, me Jurgjes Qyrben, me këtë do e bëj reformën zgjedhore. Për këtë bëhet reformën zgjedhore, që kriminelet vazhdojnë të jenë në parlament, e të vazhdojnë të marrin vendime në emër të shqiptarve, e të vazhdojnë të grabisin pasuritë e shqiptarve, bregdetin e shqiptarve, pyjet e shqiptarve, guroret, mineralet, naftën, tokat, taksat, tendrat, koncesionet. Për këtë bëhet reforma zgjedhore? Sigurisht që jo. Kjo nuk është reformë zgjedhore. Kjo është serum për të mbajtur në këmbë një pushtet të degraduar, që ka degraduar zgjedhjet dhe ka degraduar demokracinë. Prandaj nuk futemi në Europë. Prandaj mos të mbasim kohë me fjalime boshe të një njeriu që me sa duket nuk ka se çfarë ofron më. Ky është shansi i fundit për Partinë Socialiste që të kontriboj në zgjidhjen e krizës së rëndë politike, siç e ka konstatuar edhe dokumenti i Bundestagut. Opozita ka marrë përgjegjësitë e saj, ka hartuar një plan me 5 pika, prandaj edhe një herë përsëris ta zbatoj, jo për hir timin apo të Partisë Demokratike, po për hir të qytetarëve shqiptar që e meritojnë integrimin në Bashkimin Evropian, mos të fshihet
pas dështimit radhës, e mos tregoj me gisht këdo përveç vetës për të dështim, sepse vetëm ai është përgjegjës për të dështim, të zbatoj planin ose të hap krahun. Zoti Basha, Klementina Cenkollari nga 2CNN, ju e thate edhe sot, e keni thënë edhe në komunikimin e fundit që keni pasur me ne, se Partia Demokratike është e gatshme të bëjë gjithçka për të mundësuar vendin tonë hapjen e negociatave. Ripërsëritet qëndrimin tuaj se duhet të plotësohen 5 kushtet për reformën zgjedhore që janë dhe kushtet, një nga kushtet e Bundestagut. Por në kushtet kur kryeministri i vendit refuzon të zbatojë këto 5 pika që ju i keni bërë publike, në emër të integrimit dhe të zotimit tuaj për të ndihmuar procesin e hapjes së negociatave, a është e gatshme Partia Demokratike të jetë në komunikim me socialistët për të rishikuar ndonjë prej pikave që lidhet me reformën zgjedhore? Partia Demokratike dhe Opozita Bashkuar kanë parashtruar një plan me 5 pika. Përgjegjësia jonë si opozit është tërsisht e materializuar në këtë plan. Përgjegjësia jonë para shqiptarëve për dhënë rrugën e daljes nga kjo krizë. Nuk është as hera parë, as hera dytë që Edi Rama fshihet, dredhon dhe i bën bisht përgjegjësive të tij. Por ne do të bëjmë gjithçka që të jetë hera e fundit. Osman Stafa, News 24. Zoti Basha, kur ju bë deklaratën ditën e djeshme për planin tuaj për 5 pikash që ta pranonte zoti Rama, i that hap krahun ose prano planin. Ndërkohë në një deklaratë të kryeministit Rama ditën e djeshme tha që ju quajte juve më sakt karrocë me kal ndërsa veten tren. Si e komentoni? Ja komentoi Nart Ndoka, e ke besoj edhe komentin e Nartit, si heq asnjë presje. E mori përgjigjen nga zoti Ndoka. Tren rangall, i tha apo jo? Mbush me kriminal dhe oligark, vetëm njerëz nuk ka brenda. Treni dal nga shinat. Kush përfaqëson popullin? Ky që mbron interesat e kriminalëve dhe të oligarkëve. Ky që trajton popullin si dele për të blerë votën me 20.000 lekë që populli t'ia vjedh. Këto janë faktet. Kjo është dhe përgjigja ime. Zoti Basha, Elis Memelli, Raport Televizion. Nëse majoranca dhe kryeministri Edi Rama arrin që të votojnë në reformën e zgjedhore, si do të reagoni ju? M'falni? Nëse majoranca arrin me opozitën e re që të zgjidhë reformën zgjedhore, cili do të jetë reagimi? Kush është opozita e re? Ata që janë sot parlament. Po s'ka opozita e re, opozit vjetër, ka vetëm një opozit. Ka një opozit dhe një parlament monist, në cilën ka njerëz që përfaqësojnë në rastin më të mirë veten e tyre dhe askënd tjetër. Termi opozitë e re është termi medias vjetër të blerë të kapur dhe të shantazhuar nga qeveria. Ka vetëm një opozitë politike, e cila përfaqëson sot shumicën dërmuese të qytetarëve shqiptar, edhe me statistikat e zgjedhjeve të vjedhura të vitit 2017, edhe me statistikat e zgjedhjeve të vjedhura të vitit 2015, ka një opozitë politike që është Partia Demokratike dhe aleatët e saj. Zoti Basha, edhe një pyetje tjetër. Ju e cilësoni i legjitim në fakt Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe keni kërkuar në planin që parashtruat në tryezën organizuar nga OSB-ja ngritjen e një strukture ekstra parlamentare në fakt me përbërje të ndërkombëtarëve, Bashkimit Evropian, Shtetit Bashkuar të Amerikës, OSB-s dhe Odirit. A i keni marrë në fakt nga partnerët ndërkombëtarë mbështetjen për ngritjen e kësaj strukture që ju kërkoni të bëjë reformën zgjedhore? Partia Demokratike ka përgjegjësinë bashkë me opozitën që në këtë situatë të rëndë politike të tregoj hapat për të dalë nga kriza dhe ka bërë pikrisht këtë. Sot ju jeni përballur me shfaqjen më të shëmtuar të njeriu që thot nuk po i bllokoj unë negociatat sepse kam kandiduar kandidat me rekorde kriminale si Valdrin Pietri, si Jorgo Kajmaku, si Mark Babani, se jam prap unë që jam pas gjithshmërisht i lidhur me Vangjush Dakon, me Tom Doshin, jam unë ai që ndikoj që dosjet e blerjes votave në vend që të shkojnë drejt arrestimit dhe dënimit personave, si që kërkon Bundestagu, i marrë dhe i degdis në Dibër, që ti mbyll hetimet, jam unë ai që në bashkëpunim me Sajmir Tahirin, nga njëra anë, 19 vjeçari vdes vret vetëm për një cigare ashasht, ndërsa ministri i brendshëm kreu i trafikut të drogës nuk dënohet me një ditë burg. Këto pra janë të vërtetat. Kemi një opozitë që ka marrë përgjegjësinë dhe ka një plan për daljen nga kriza dhe kemi një njerëz
që për dështimin që është vetëm i ti, ka vetëm emrin e ti, ka vetëm emrin e Edi Ramës, ka vetëm vullën e Edi Ramës, dështimin për të hapur negociatat, shtimin e kushteve për Shqiprin, për shkak të përkeqësimit të dukshëm për çdo shqiptar të situatës politike, të korrupsionit, të krimit në Shqipëri, mundot të gjejë fajtor kudo përvecse tek vetja ti. Sot, i shtoj fajtorve të zakonshëm, që janë opozita, mediat dhe populli shqiptar, edhe partitë politike europiane. Dhe këtë bën njeriu që partinë e tij e ka bërë njësh me krimin, që partinë e tij ja ka lënë në mëshirë trafikantëve të drogës, vrazëve, përdhënuesve. Ky absurd duhet marr fund. Dhe në fakt nuk kemi kohë të merremi më me një njeri tërsisht të dështuar dhe të falimentuar politikisht dhe moralisht para shqiptarve. Për këtë arsye, kemi hedhur të hapë të pazakont, të nuk i takonte opozitës të hithë të hapin e parë, për kemi hedhur sepse është e qartë që Edi Rama dhe pushtetit ti kanë falimentuar dhe kanë shteruar në çdo aspekt. Prandaj, edhe njëherë përsëris, plani është mbi tavolin, plani është i qartë, bazohet në nën kushtet e Bundestagut, bazohet në raportin e OSBE-Odirit, ta marrë, ta zbatoj, ose nëse nuk ka vullnet ta zbatoj, të hap krahun se ka kush e zbaton. Ju faleminderit.